E kur i kthehemi në studio, jemi së bashku me takimin tonë të mëngjesit me emisionin Ditë e Re. Janë le të themi këto ditët e fundit para se nxënësit të kthehen në bankat e shkollës përsëri, para se dy shtatori të vijë dhe le të themi përsëri të marrin librat në duar dhe të mësojnë. Por nëse flasim për përgatitjen institucionale nga ana tjetër, mund të themi që ndoshta sezoni veror nuk është pushim ashtu si për gjithë nxënësit. Është kënaqësi që sot në studio të kem drejtorin e shkollës fillore Marko Nuculloviç në shtoj. Aslani, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndes edhe shikuesit e TVT-s dhe qytetarët e Ulqinit, veçanti nxënësit e shkollës së Shtojit dhe një punë të mbar gjithë qytetarëve dhe një ditë të bukur për krejt qytetarët dhe vizitorët që ndodhen në Ulqin. Dani, unë thash, vera ndoshta është pushim për nxënësit, por nga ana institucionale ka qenë vera ngarkuar me aktivitete, me punë, me përgatitje, çfarë mund të themi? Shumë bukur e definove, dhe de facto është ajo që thatë ju, vera ka pas shumë obligime, si zakonisht do vetë shkollor përfundon, dhe është e kuptueshme dhe logjike që më të ketë prishje, më të ketë shkëllavitje një tjetër, gjitha ata duhet eliminuar. Pastaj janë edhe përgatitje tjera, ndoshta kjo është edhe një vit krejt ndryshe në krahasim me disa rregulla të reja, me disa gjëra të reja, të cilat ende nuk janë definuar të aprovuara me ligj, po që do aprovohen së shpejti. Me që dhe të ne, dje kemi pasë me një në ministri një takim, dhe kemi fituar disa instruksionet të cilat këtë vetë të startohet në basë të asaj. Ka shumë lesime për mësim lancit, për administratën si të mos, darme do të ketë edhe më shumë. Ndërsa për nxënësit, sot është bënë në Ulqin shpërndarja e librave të cikli 3, kanë arritur cikli 3, dhe normalisht që edhe ata do pajisen të hënën me libra normal falas nga qeveria Malit të Zi. Vlend theksohet që në shkollën time janë bërë gjitha përpjekjet dhe është rregulluar çdo gjë, që është e përpame me leqë dezinfektimi, analizit të ujit, atestet e ndryshme, kështu që startojmë në mënyrë të regullt ashtu si edhe duhet. Tjetër mbetet që të hanen, të shifemi përsëri me nxënësat në banka shkollore dhe të ju urojmë një mirë se ardhje atyret që vinë për herë të parë në bankat shkollore, që janë ditë veçanta të ja për ta, dhe me siguri do përgatisim edhe një diçka edhe për ta. Ja vlen të thotë që si mjetë të kemi të njajtën, sepse nuk kemi pasur një numër të madh të fillestarve, po me gjithatë paralelet i kemi formu dhe jemi në kuadër të asajt ligjit, nuk ka hapur askush asgjë, dhe kjo është kënaqësi, do të thonë që për gjithë punëtorët që kanë normat e plota. Tani, nëse ndalemi pak nga pak në të gjitha të zgjerojmë pak, ka disa ndryshime, si që është edhe kjo pjesa të ketë dy gjysëm semestra, apo jo? Dy gjysëm vjetore. Dy gjysëm vjetore. Do filloj me dy, shtator, dhe dita a fundit është 27 dhjetori. Do të ketë vlerësim vetëm në fund për nxënësit? Po, vlerësim vetëm në fund për nxënësit, pavarësisht sepse ditartë kanë mbëritur dhe janë këndalën nga shtypi më heret dhe janë pikrisht si kur se vitin e kaluar, por do ketë do fitojmë instrukcionin nga enti për shkolla se cilat faqe duhet kaluar, nuk është obligative me i plëcu. Pas të isaj për këtë blestimit, edhe atër do të kenë, se thonë ta, sugjerime, arsyja, sepse do ketë vetëm një notë në fond të, e kam fjallën një notë përfundimtare, do ketë vetëm një gjysëm vjetar. Tjetër, qka është me rëndësi, është sepse janë lanër dy ditë
për mbledhje. Tash kush dëshiron mundet të mbajt nuk është domethënë ata kanë para po që është domosdoshme me 30 dhe me 31. Po është vetë shkolla ajo që e definon se mund do të ku ta dhjon edhe në pushim të dimrit që është penzanca, de facto se për arsimtar nuk ka pushim dimnor. Mi mbajtur edhe ata mbledhjet e këshillit të klasëve atë këshillit të arsimtarëve. Kalendari është deponuar ashtu si janë diku 3 ditë që të lejojnë me në plas në nivel të malizi, që të lejojnë me lujt, me kalendar, me gjithse për shumë për shkollën time më duen ma shumë, se ne i festojmë gjitha festat, kështu që do kemi edhe të shtunë e pune, shkolla ime dhe ata që festojnë për shembull me tepër se 3 ditë. Ne për shembull kemi Krishtlindjet, kemi Pashkët, Katolika Ortodokse, simjet janë të dyja së bashku, pastaj Bajrami i madh, Bajrami i vogël, dhe kështu që grumbullohen më shumë se 3 ditë. Dhe gjitha duhet festuar, gjitha duhet mundësuar. Ka shumë ka ata që thojnë, po së është në regullë, kështu se neve ligji na mundësën, që me festu, festat fetare është të vërtet, me ligjë është të definume që gjithë do kosh gjithë kuj të kanë që me festu 6 ditë, një mendë një viti, por ligjë dhe të obligon që kujdestari i klasë dhe drejtori i shkollës nuk mundet me nënshkru diftesën nëse nuk janë 180 ditë pune. Pra, janë edhe tjetë të shkojnë bashkë, të që është e obligush për ditë e punës. Të gjehet, le themi, një mes i artë, që... Po, normal, ja, të unë është shumë e lehtë, e punë, dhe më thonë me vite, veç kuptohemi në mbledhjen e parë, aty ku kalohme dhe atë planin vjetor të punës shkollës, dhe më thonë, është e definume dhe janë gjithë një zerit, e votohet. Librat përmendët që sot është ndarë për ciklin e tretë. Mund të themi që do tjetë mjaftueshëm edhe këto vit, le të themi pasurimi me libra për nxënësit, dërë më tani ka vijuar çdo gjë si ç'duhet? Sa i përket librave, shkollat nuk e kanë nisur regjistrin. Regjistri është në mes, do të thonë janë mesi është bazat e tona, se cilësia shkollës i ka të regjistruar nxënësit, ditari elektronik, dhe ato i marrin dhënat nga mesi. Kështu që nëse nxënësi është regjistru, nuk ka mundësi me mbetur pa libra, e vetëm mundësi është që ka ndonjë që nuk është ende regjistruar, ai duhet të regjistrohet sa më shpejt, dhe duhet që pastaj kur të bëhet plotësimi aty në që se ekziston mundësia që marrë ndoshta dhe libër ma shumë ose ma pak, që të bëhet korrigjimi aty në, duhet njësër dhe një mail që me ju konfirmu aty në që ka dhe një nxënës ma shumë është regjistruar dhe nuk është problem, njësë një libër dhe për ta. Sa nxënës do të kemi këto vit në total në shkollën Marku në Cullovic? Po, si vjetë diku në bëjnë 190, do të thënë ka pas një ramje, sepse më konik 2 klasa, si të thash për një nga gjuhën Shqipe për një më nëzënësish dhe 8 kënë qenë nga gjuhën Vënazese, kështë që ka pas një ramje, po kështë ramje është kurt, në vitet e arshme do kompenzohet, sepse më të vërtet e shishë në dhjo vest që shtoj po thuj se ma është banë si qytet, nuk ponga fjallë ma për qytesë. Janë edhe, le themi, shumë në zonës të cilat në vinë edhe nga troje të tjera, apo jo? Po. Janë familje të cilat... Po, de facto, aty ku ka zhvillim, aty ku ka punë, pastaj ka edhe punëtorë. Punëtorë të kanë edhe fëmi, kështu që ka nga Kosova, ka nga Shqipëria, pra fëmija aty në punëtorëve, ka nga Plava, ka nga Gosinja, ka nga Novi Pazari, nga gjitha anët, kemi pasur dhe rësë, kemi pasur edhe simjet, kemi pasur një nxënës tonin, ka që ndërën këtë asë 5, 6 në ka kryu në kanat, rikhlejet për sëri simjet në 7 për sëri, dhe kemi nga gjitha anët, ashtu dhe më simulanset i kam nga gjitha anët. Kjo është e bukur, a le të themi edhe e kësaj shkolle.
Ne vit për vit, pa dyshim që kemi realizuar së bashku shumë biseda dhe kemi folur për sukseset të nxënësve. Edhe sukseset të tyre janë, le të themi, në shumë fusha, por këtë vit a mund të themi që përsëri presin pjesëmarrjen e tyre në gara, mund të presin projekte. Ajo është e pashmangshme, për të nuk diskutohet, si do marrim pjesë, sepse, si të them, është ushtimi jonë. Po. Pjesën e programimit të nxënësve dhe projektet të cilat janë realizuar në këto shkollë, a mund të themi që do të vazhdojnë edhe në vazhdim, le të themi, edhe këto vit? Sa i përket programimit, rësia është që këtë vit, gjithë nxënësit, si lënë zjedhë se konë zjedhër lëndën e programimit. Është të dishka për zemërt, aty mund të gjenë gjithë shka, mund të gjenë lojen, mund të gjenë arktrimin, mund të gjenë... Po thuj se gjithë shka mund të bajnë me një programim, edhe mund të zhvillohet, mund të jeshtë nduhën nxënësit, si nesën të jetë barabartë, më ata të Partisë Evropiane, më ata të Amerikës, dhe për me të vendën e më të zhvillohet shtetet e Skandinave, e jo nxënës, si të tomë pështu... me mësu përmendsh, me pas të fillimin dhe mbarimin e diçkaje dhe mës të jetë një gjendje që aj të shfaq atë shka dëshiran dhe atë shka din. Ato, letimi, hapsirat të cilet bje në sy në shkollë nuk janë vetëm të brëndshmet, por edhe hapsira jashtë. Kopshti i bukur, vazhdon të pasurohet dhe më shumë, apo të shfar më të një? Vazhdon, po ne për fatë keqë jemi shumë keqë me hapsina në shkollore, shumë keqë. Dhe më thonë, atër duhet është do mëzdoshme të intervenohet, të zjarohet. Shpresojmë, kemi folur edhe me kryetarin e komunës, kemi njës një shkresë edhe ministrisë, shpresojmë që diçka të bëhat në atë segment në drejtim, sepse më të vërtet, në më nxënës dhe vjenë rritje, duhet në hapsina në shkollore, dhe është shumë problem kër nuk e i hapsina shkollore me pasë dhe rezultate. Flasim për një shkollë që është ndërtuar para shumë vitesh. është ndërtuar para shumë vitesh. Një pjesë është këto tipit montazh, ndërtuar në vitet 80, mas tërmetit, dhe pjesa tjetër në 87. Po. Ka vite, por atje ka qenë numri shumë i vogël në zënësve, dhe sot është rritur me të vërtet është kënësi, dhe dhe thonë, jë që ishë rritur, po vjen gjithë një në rritje. Po, nga jo që thamë edhe më herët, që është zone cila po, letemi, edhe po populohet më shumë. Po populohet. Ndërsa, kur flasim për shkollën, si shkollë ekologjike, si shkollë cila ka kopshtin e vetë të bukur, a do të vazhdojt në këtë drejtim të punojnë? Normal që do vazhdojmë, aty në Olivi jo kemi shtuar vjetë dhe disa kështë ofidane, që janë frëtore, dhe për posë asaj kemi dashën që da kemi edhe kopshtin shkollor. Angazhohen edhe në zënësit me dëshirë? Normal, në orën e biologjisë dhe geografisë, talin vetë dhe me mësimëtansa dhe i regulojnë gjanët. Tani, ne kur flasim për pjesën e qytetit në këtë pjesën urbanit, gjithmonë e kemi këtë të lovin më shumë kur dalin të marrin nxënësit. Në pjesën e shtojit, si është i reguluar letimi e transportin nxënësve, apo vazhdojnë njëjt në atë formën private? Jo, transportin nxënësve, shkolla ka kombin, që e pagunë ministria, shoferin edhe kështë që zdo nëzansë vjen me kombi, me preashtim 2-3 nëzansë që janë atë 2-300 metra atë afer shkollët. Në më thonë, e është rregullume me vite, kështë që se kemi atë problem. Tani, gjdo shtator, mund themi, vjen një frymer re, sepse i rikthehemi bankave të shkollës, por për të udhëhequr një institucion si që shkolla, nëse ju bëj një pyetje nga ana personale, që farit thua një vetës që këtë shtator të afilojnë për sëri me energji? Njërzit që dojnë punën dhe që punojnë me një entuziazëm, edhe ta vetë gjithë po i mësojnë. Dhe në thonë për ditë mësohet, ndryshimet janë të mëzdoshme, se nëse së ndryshan të thjesht nëmran në vend, nëse e së mbrapa, kështë që edhe për kundën asaj që kemi arritur, kemi shumë për të banjë, shumë segmente tjera,
dhe shpresoj që do ja arrim, do ja dalim. Unë nuk dyshoj që ju do ja dilni. Faleminderit që pranuat ftesën edhe ishit këtë mëngjes. Ju dëshiroj shumë suksese në këtë vit të ri shkollor, juve dhe të gjithë nxënësve në shkollën e shtojit. Faleminderit shumë, ishte dhe këtë një sillje për ne. Faleminderit.